Përshëndetje, përshëndes vllaun, Minirin, kam dëshirë që do më qëtë ma bën një video, të më qëtë në tubet e ta ruj, kujtimin tem se jam konë rinian, që kum pas. Respekt, motor, respekt. E vendos me krasit të me gërshon? Po, përshëndes. Po, dëshirë hip në shkallë. Po, e përshëndes vllaun shumë, kam qëtë me arrit vllau ma i miri më konë në botë. Respekt, respekt. Edhe ma i miri në këtë jetë. Edhe kam qef më më gjithzu, më ma bën një video të mirë, me ruj kujtimin tem, kë jam konë rinia. Rinia dhe legjende. Po, e krejtve. Firaja. Firoj. Rinia është me qime, Po. Rinia është me klubë, edhe Rinia Po, edhe kam qef që të mu me krasit, me nreq, me gjithë vllaun Minirin. Puna E, ma lumë. o, mërë pac, e kam qef me përsh... E kam qef me përshëndet qikët që më ka shku shumë larg. A, me përshëndes, me përshëndes. Në tashan nanët që konë rreth që shumë punëtori jam kam. Tash e punëtore lumë, o tash e punëtore. Po, Lumë, veshë zoj lumë, a? po, me kom vesh këmishën e qikës. A, këmisha e qikës, o, respekt. Po, në tasha se qatë shumë që du nani, Okej. më më ngallë shumë. Jo, normal, okej. Respekt, kemi dhe... Edhe kam qef ku të plakna me këqy këtë videj. Që që jam kone e rej, rinien. Punëtore, kam dhe jo, çka video, si ka të Po. Përshëndet, besën tonë. Po, shumë e përshëndet, e shumë e du. Respekt, lumë. Edhe këtë video kam qef mos me hop kon jetë. Jo, nuk besoj që ju kjo... Edhe kam qef në tube, më po që jam kon punëtore. Je punëtore, lumë. Po, edhe kur një herë komuna nuk më ka ndihmu, nuk më ka përkrah, gjithë më ka urrejt. Nuk kanë përkrah e di, lumë. Më kon. Ani, lumë, ani. Nuk po tutët që po ngjitës ka knaq. Jo, nuk tutna. Kam tutë. Lumë rrezik pak, a? Jo, nuk u rrezik. Lumë me qizmet e verdha, Me qizmet e caretat. apo të verdha, ani, Po, lumë, këto, to mi ka unë një shut, Ka shoqë të ka unë. mi ka unë një shut që hazirja. Aha, dhja që ka unë shoqë. Po, kam. Po, Kujtojmë lumën e kujtojmë Firojnë, apo? po firojnë që shia, kujtojmë shumë firojën. Tash Vend- lumën që qenin vetën tash je pa lopa, pa lopa kemi vendosur. Jo, po ne kam vendos me shitë. Amin. Respekt lumën.